Po të flasim pak për sfidën e krijimit të operas nga kompozitorët e rinj shqiptar. Dhe pikërisht nga një shkrim i reporter.al-s ne morëm dhe spunton, do doja që ta citoja pak shkrimin edhe përmes tabletit, opera një kompozitorit të ri që u paraqit në fillim të shtatorit në Tiranë, pra ka rihapur një debat mbi mungesën e veprave të gjinive të mëdha në skenë e teatrit kombëtar të operas dhe të baletit. Shkrimi në fjalë, pra ka në fokus një kompozitor të ri, një e quajmë shkrimi një djalosh 21 vjeçar, ndonse nuk mendoj që është edhe aq djalosh, sepse ka arritur që të ketë rezultate shumë të mira, dhe ai përpara 3 javësh ka prezantuar operan e ti të parë, 1991, Viti i Aurorës. Por me Erlin kemi shumë për të zbuluar, pikërisht për të treguar dhe detaje nga jeta, po dhe nga studimet e tjerë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Elik, na jesi që kemi. Që na erdhën studimet. Sepse vërtet si thatë Drini, ne pam shkrimin, na ra me njërë në sy dhe thamë, ok, Erlin, kemi dëshirë ta njohim pak më mirë nga afër edhe të mësojmë sepse duke të njohur ty me zanat me profesionin e riset. Një lloj zanati është në fakt që ti ke, kuptojmë pak edhe sfidat që kanë në përgjithësi kompozitorët e rinj, për ata që duan të bëhen vërtet kompozitorë dhe të lënë atë gjurmën e tyre në operën. Shqiptare. Mund të themi, mund të flasim për sfida në fakt? Sfida në fakt ka gogja sfida si kompozitor, sidomos në moshën cilën jam unë në kohë që jemi ende student, pasi shkolla, Universiteti i Arteve, kjo është një mundësi që vetë nga shkolla u mundësua nga lidhjet e profesor Pjetër Guralumit që ishte i brëndshëm këtë projekt dhe që më zgjodhi mua për të konkuruar për këtë. Por, një pyetje, për para, ti si zgjodhe të studiosh kompozicion? Ne sa ka nisur universitetet, ka nisur tani universitetet dhe ka qenë një debat shumë i madh, se ne donim që ta lidhim pikërisht edhe me këtë, me aktualitetin për fillimit të universitetetve. Shumë studentë zgjedhin IT, zgjedhin këto degët ekonomiku, juridiku, degët klasike, inxhinieria. Kompozicioni, si shkove të kompozicioni? E di që kompozitorët nuk është se zgjohen një ditë dhe nisën fëmijëri. Po je i kënaqur që ti ke zgjedhur këtë degë? Nuk mund të isha më i kënaqur, për vetë faktin se që në mosh goxha të vogël, unë nisa studimet e pianos dhe është diçka që kultivohet brenda teje për shumë vite. Deri në një pikë që nëse ti sheh rezultate në atë që po bën atëherë, ti thuaj që kjo është prirja i jo vetëm e imja, po e kujdo që gjen veten e ti diku. Prandaj, dhe më thënë, nuk ishte një vendim i papritur si që the dhe ti. Po, ka student të tjerë në degë në kompozicion? Dhe më thënë, ka interes për kompozicionin? Kote fundit, vitet... Se jo, pyetja është kush do na kompozoj? Dhe më thënë, se duket pak kështu si... Duket pak si qesharake, e thënë në këto terma, por mendoj që është një lloj shqetësimi dhe për pjesën e prodhimeve muzikore filmike, sidomos ose prodhimeve muzikore të veprave të rëndësishme operas, ne ju e dini, Aulona, mbase është më në brëndësi, se sa kompozitorë të famshëm kanë krijuar muzikë për prodhime të rëndësishme kinematografike, etj. Kemi një shkollë të mirë, le të themi, atë kompozicione. Kemi një traditë, apo punohet për ta ruajtur këtë traditë? Përpjekjet po bëhen që tërheqin student, po deri të paktën, si që thash vitet e fundit, kërkesat janë goxha më të pakta se më përpara për të studiuar degë në kompozicion. Po kërkesat nga kush duhet të vinë? Do të thënë, kush duhet ta kërkojë prodhimin apo krijimin e një opera shqiptare që mban firmën e një kompozitori shqiptar? Duhet të jetë në strategjinë për shkakun, nuk e di, të teatrit kombëtar të operas dhe baletit, apo duhet të jetë ndoshta duhet jeni në fokusin edhe të shumë krijuesve apo të regjisorëve për shkakun që për muzikën e filmave të tyre, duke qenë se shumë filma shqiptare, siç tham, po mbajnë vërtet emrin dhe vulën e kompozitorëve më të mëdhenj që ka patur vendi ynë. Pra nga kush pret që të vi kjo iniciativë për të kërkuar më shumë prodhim shqiptar? E kuptoj. Teatri operës dhe i baletit, do të thënë përgjigje. Ai shpresoj. Mendoj se nëse ai jep mundësinë kompozitorëve të rinj që sepse mungon fryma e konkurrencës, mungon ideja që vepra jote do vihet në skenë. Nëse ti kompozon dhe ideja jone e parë është që kjo me shumë mundësi nuk do të vihet në skenë, atëherë pra jeni dekurajuar që në fillim, po thonë. Dekuraj, po, patjetër është dhe ajo pjesë është dhe pjesa që nuk e shkruan muzikën me mendjen që do dali para një publiku, do gjykohet para një publiku, prandaj do ketë qalime ndoshta ose
Tani, muzika është bërë për të dëgjuar. Ju keni prezantuar operën tuaj të parë. Për çfarë bëhet fjalë? Opera ishte me libretin e një libretiste Grazia, italiane, dhe ishte për historinë e Eksodit në vitin 1901. Prandaj quhet 1901 viti i Aurorës apo? Patjetër, për ikjen e njerëzve nga më saktë nga Shqipëria dhe nga Slovenia për gjetur shtëpinë e tyre diku tjetër ku shtëpinë e tyre të vërtetë u kishin marr në Fojza. Për gjetur, domethënë, vendin e tyre në Itali dhe mikpritjen e tyre. Patjetër, domethënë, është pak një nianse, po ishte të paktën nga historitë që dëgjojmë nga prindit tanë, që ne se kemi pa, po që ti je normalisht shumë mirë, kështu që ndoshta se ke përjetuar në vetë parë atë. Po mirë, tani okay, ti e krijove operën, ishte pjesë e një konkursi, sepse më sa duket edhe konkurset nxisin kompozitorët e rinj instituti pra që të krijojnë, po çështja është ku do shkojë kjo opera, cili do të jetë fati i saj? Ishte destinuar për këtë konkurs dhe nuk dua ta them do vdes, apo ta them, sepse gjithsesi shkrimi yt edhe ti e do shumë, por që cili do të jetë fati i saj fundja? Jo, e vërtet, domethënë do vdes. Do vdes. Do vdes, sepse është projekt u bë, domethënë mund të veçojmë disa pjesë, një koncert nesër pas nesër, domethënë mund të marrësh copëza dhe mund të organizosh diçka tjetër nga ajo. Unë nuk mendoj që është problemi aty, më intereson fakti e përmendjes së konkursit, sepse edhe teatri i operës dhe baletit në këtë mënyrë siç u organizua kjo, ndoshta nesër pas nesër nuk jam unë, është dikush tjetër, po ideja e konkurimit që ti të fitosh të drejtën që të kompozosh një vepër skenike, sepse buxheti nuk është i pakët. Dhe nëpërmjet konkurseve ti nxit kompozitor që Eli na trego pak për një publik që do të di tani se na ka dëgjuar kompozitor, kompozicioni, opera, bukur, muzika klasike, muzika që të gjithë e vlerësojmë. Si është i proces ky krimi i pra kompozimi? Si nis dhe si mbaron për të kompozuar një vepër? Më pëlqen pyetja. Procesi zakonisht kur ja shpjegon dikujt, mendon që është diçka prallore, fushmilule. Se duket sikur lidhet, më fal, duket sikur lidhet çdo gjë vetëm me frymëzimin apo me është e tillë apo në një pikë deri diku. Domethënë ka pjesën e vet të romantizuar, ka pjesën e vet të bukur patjetër, ka pjesën e vet që është deri diku stresante. Është gjithkohës në kokën tënde. Unë përveç këtu jemi 100%, po diku tjetër, nëse po bën çfarë do lloj aktiviteti tjetër, mendja jote është po kjo, po ajo, si do e bëj këtë, ndoshta një melodi në kokë ose diçka e tillë. Domethënë është diçka që nuk ndalon. Vin nëse çohesh nga piano, kompozimi nuk ndalon pasi e prret, nuk është si punë. Është procesi i vonë, po. Domethënë ka është komplet pozitive për mendimin tim, po që ka anët e veta stresante, ka anët e veta të bukura, ka fundi është më i bukur ku ti i vën pikën. Çfarë duhet interpretuar në piano këtë vepër? Po mirë, ti si e shikon veten tënde mbasi të mbarosh akademinë? Ku e shikon? Duke qenë se opera me sa duket një shteg pak i vështirë dhe që siç po e argumenton dhe ti nuk është dhe aq i lehtë. Ti si e shikon veten? Do të jetë ky profesioni i të ardhmes tënde apo do të thisë shumë të rinj që ndoshta studiojnë për një degë caktuar dhe pastaj nuk e gjejnë veten dhe devijojnë rrugës? Po, mund të doje prodhoje këngë për shumë hite në ato hitet që bëhen kështu për 5 minuta, besoj ta kishe të lehtë atë. E kuptoj shumë mirë. Jo, nuk mendoj që jeta nuk i dihet mund të rastisë që mund ta marrë të kthes, po unë e kam 100% pasionin tim. Unë nuk mendoj se doja merja atë shtegun e shkurtër, jo për shkak se është shtegu i shkurtër, po sepse kjo është ajo që mendoj se edhe duhet këtu. Mendoj që ka nevojë për njerëz që kanë një vizion artistik, që duan të ndajnë me publikun, që sot nuk është i mirë informuar ose i mirë njohur me muzikën klasike. Mendoj se është detyra jonë që neve ta afrojmë publikun, sidomos moshatarët tanë, sepse ai do jetë publiku i ardhshëm. Duhet të afrojmë publikun, të bëjmë muzikë me mendjen që do të dëgjohet, do të gjykohet nga publiku, sepse mendoj se është larguar te mase. Ti e kupton që ky është një mision pak i vështirë, gjithsesi. Patjetër. Ti snik dhe i rëndësishëm, por që nuk do jetë lehtë, por ti mos u dorëzoj, gjithsesi, nëse ky është vokacioni yt, që ndroi besnik.
Jo, ne doim që ta inkurajonim pak pikërisht të vlerësim tëndin që ti ke marrë edhe këtë iniciativë, aq për krimin e kësaj operës për cilën na folëm, viti 1991 pra viti Aurorës, dhe të të urojmë suksese ty po dhe gjithë kompozitorëve të rinj në gjithë proces për të kriptarisë të tyre, aq më tepër dhe tani që jemi në fillim të dhe teme studimeve për shumë njerëz të tjerë që po bëhen gati për të nisur vitin e ri akademik. Kështu që suksese, shumë suksese. Vërtet suksese. Ne mos u dorëzo.